Nga Kosova në diaspor. Studio Moli. Nga Kosova në diaspor, me zemër plot shpresu nisëm, shumë punuam, shumë u lodhëm. Ky gurbet i zina e mori rinin, na largoj breja dheut, e na mbushi shpirtin me malë. Nga Kosova u nisa drejt Gjermanis, me një ëndër për një jetë më të mirë. Ditën në punë, natën pa gjumë, veç që familja ime të mos voante kur. Babën e nanën i lash me lët në sy, por çdo euro u a dërgoja me dashni. Nuk doja t'i shikja në bojgje e në hale, prandaj sakrifikova gjithë jetën time. Vitet kaluan, flokët mu zbardën, letrat ende si mora, por prindërit e mi më ikën për gjithmonë. Sot i lutem Zotit, halal me ma ba, sepse gjithçka që pata për babën e nanën e dhash. Nga Kosova e diaspor, të punu shumë jemi lot. Ky gurbet i zina plak, zemra kur nuk gjen rahat. Babe nani kemi lanë, veç me pas ma shumë para. Po sot e kuptuva vlla, pa familje s'ka dynja. Studio Moli, këndon për zemrat që su dorëzuan, për mërgjimtarët që jetojnë me mal në shpirt. Sa ishim prindrit gjallë, telefoni nuk pushonte. O vlla, na duen pare, babe nan janë të sëmur, e unë besoja, sepse dashuri nuk e matja me para. veç ndihmoja. Pa me ndue kur për veten, por e vërteta do livon, kur prindërit mbyllën syt për gjithmon. Atëhere pash, Se shumë zemra nuk me donin mua, por atë që unë jepja, interesi i ndryshoj njerëzit. vëllaznia u fto, As një telefon më nuk bie, si kur të mos kishim qenë kur një gjak. Nga Kosova në diaspor, të punu shumë jemi lodh. Ki gurbet i zina plak, zemra kur nuk gjen rahat. Babe nani kemi lanë, veç me pas ma shumë para. Po sot e kuptovo vlla, pa familje s'ka dënja. Gjermania më dha pun, por zemrën s'ma mbushi, kur fëmijët po rriten larg Kosovës. Duke njohur vendrindjen vetëm në fotografi, Çdo fundjavë më merr malli, për sofrën, për oborin, për zërin e babës. për duart e nanës. Kosova jeton brenda meje, Edhe pse jam larg saj, nga Kosova në diaspor, tu punu shumë jemi lodh. Ky gurbet i zina plak, zemra kur nuk gjen rahat. Kosovën prap po e lypi, mali zemër ma ka mbyt. S'pas ka sen mo vlan gurbet, jam lo e krejt jam tret. Një dit kam u kthye në tokën time, jo për pasuri, jo për pare, kur me përqafu vendin ku linda. sepse pasuria me madhe në këtë bot nuk janë eurot, Janë babena, janë fëmijët, është familja. dhe është Kosova jonë. Nga Kosova në diaspor.